Nga janari deri në mes të tetorit, numri i denoncimeve sa i përket krimeve kibernetike në Tiranë është rritur me 30% në krahasim me vitin e shkuar. Ekspertët thonë se falsifikimi kompjuterik dhe ndërhyrja në të dhënat kompjuterike janë dy veprat penale më të shpeshta të evidentuara. Për vitin 2023 janë 228 vepra penale. Ke janë rastet në të cilat profilet personale të individve të ndryshëm të krijuar dhe administruar nga veta ta, mere në posedim nga personat pa autorizuar, persona që në pamjet par janë të pa njohur për viktimat, por kemi dhe rastin e krijimeve të profileve të falsifikuara. Të rinjt janë në krye të listës së personave që realizojnë apo bien prej e këtyre krimeve. Masa më e madhe vinë adoleshentët dhe deri tek fundi 20-tave ose fillimi 30-tave. Por qytetarët paraqiten 2-3 ditë pasi kanë rënë prej e sulmeve të tilla pranë ekspertëve të policisë. Bizneset të cilët kanë dhe dëmtime ekonomike vinë në kohë shumë më të shpejtë ndërsa qytetarët e kanë gjithmonë tendencën që të tentojnë t'i rikthejnë, ta zhbëjnë atë që ju zhbërt dhe pas një farkoje ata vinë në zyrat tona. Blute kryeqytetit kanë edhe një apel për të gjithë qytetarët apo bizneset. Duhet jeni shumë të sigurt tek ato çka ju klikoni. Në rast se konstatoni që jeni viktima të një sulmi kibernetik, mos i lini 2-3 ditë kohë, por në momentet e para të afrohen pranë zyrave tona. Phishing është një teknik mjaft antike, por rezulton të jetë goxha eficiente.